Inspektorat i shtetëror teknik dhe industrial konstatoj shkelje në kompanin Gaz Power AL ku pati një rjedi gazi me zditën e 26 të torit. Njërja shkaktoj panik të banorët në Porto Romano, ndërsa në raportin e bërë publik, rezulton se e qister në afurnizimit të kompanis Gaz Power AL nuk ka patur njësër dokumentesh tekniko ligjore të lëshuara nga organet e miratuara. Pas inspektimit në teren në rezulton se qisterna nuk kishtë të certifikat konformiteti e cila lëshohet nga një organ i miratuar, po ashtu mungon të edhe certifikata e miratuar për mjetet që transportojnë disa malrat të rezikshëm. Inspektoriati ka gjetur edhe mungesën e certifikatës për transportin e malrave të rezikshëm, e cila lëshohet nga drejtoria e transportit rrugor. Policin për sigurimin e detyrueshëm të mbajtësve të mjeteve motorike për përgjejsin dhe i të treta, dhe certifikatën e kalibrit të sasisë së cisternës së gazit të lëngshëm. Pas inspektimit, subjekti Gas Power AL ju la detyrë që të merrte masa për boshatisjen e menjëhershme të cisternës së gazit të lëngshëm për pastrimin e territorit, monitorimin e cisternës si dhe ambientin për qark. Cisterna e gazit të lëngshëm e cila pati rrjedhje është urdhëruar që të mos përdoret pa u pajisur më parë me të gjithë dokumentacionin tekniko-ligjor.